Formal. Si është i thoshtë fshat? Shumë mirë. Mund të qenë shumë përshat. Sa ku ka që kini arë këtë fshat? Une punoj në Kroaci, punoj. Familia jemi është në Kroaci që... Në cilin vend? Jemi me qitet bukur në Bregdet, Rovinë. Po, Kroacia krejt të bukur i ka. Po, krejt të bukur. Ne jemi në Rovinë, jemi shumë qitet të bukur. Do vinë? Po. Ati jemi që 90 vjetë që jemi. Ati ka punu baba plak, baba, une, ta shetë vidjali jemi dhe... Tani ishtë të pia jo e cile ishtë? Të që e vogla që e bukur e cila shetë. E gjelëbër? Të që e gjelëbër, po. E mirë, shumë e mirë, krejt mirë a këto. Mirë, Stefa, jo, zotë mirë. Ju mirë edhi? Mirë. Sa fmi keni? Kam 3 fmi. 3 fmi? Edhe fmijet janë jashtë? Shkoni me fmijet jashtë, krejt jashtë. Kam të qike në bartume në Gjermani, djallën e kam më këtu në shpi, që më një jetë normali, punë me në sezon, punë me 6 muaj, 6 muaj rrimë në shpi. Po, është e përmendje dhe zoti Muhamet. Po, zoti Muhameti, po edhe është i... Mirë, kështu, kur ke qenë i ri, ke kalu në për të rrugët, ka një ndonjë ndryshim nga e koha kur ti ke qenë fmi në këto rrugë? Apo e njëjtë është kështu fshati? Njëjtë është. I qetë? Nuk ka shumë dalim. Jo, që është kështu ka qenë ditë mund? Ta shkërkone fundit është zbras, shumica ka ndalë jashtë njerëzit, s'ka punë, nuk ka këtu. Është pak problema, është, po edhe nuk dërketë edhe në kone të artë, nuk dërketë punë, dhe sa kështë këndre shua punës, gjithë njerëzit e migrën jashtë. Po, krejt i kënë jashtë. Gjalli me qënë nipi në shkollë. Të një gjalli është. A, këtu shkon shkollë nipi, e po? Po, këtu i kam pru, po. Këtu i kam pru. Ja, si të shikon. Po, këtu i kam pru. Mirë, ju ku ishi të shkutash? Isha me dalë një kafe me pi, edhe të da presë zotin Muhamet me atë atje me pi një kafe. A, e po mirë, atë. Po, këtu i përshëndes. Falënderit shumë për bisedën. Kalofshi mirë. Dite mirë.